Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Vdekja tragjike e 34 vjeçares nga Gjakova dyshohet se kërceu nga kati i dytë i Hotel Venus. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur në orët e para të ditës së sotme, ku një grua është gjetur pa shenja jete. Mësohet se viktima është Artila Kameri, 34 vjeçare. Burimet pranë prokurorisë bëjnë me dije se sipas informacioneve të para, Kameri dyshohet se ka kërcyer nga kati i dytë i Hotelit Venus në magistralen Prishtinë-Lipjan. Transmeton Shikopik News. Ekipi mjekësor i emergjencës ka dalë më njëherë në vendin e ngjarjes, ku pas ekzaminimeve për shenja vitale, miku ka konstatuar se viktima ka ndërruar jetë. Në vendin e ngjarjes ka dalë edhe njësit policore, të cilët kanë kryer ekzaminimet e nevojshme që ndihmojnë zbardhjen e rrethanave të rastit. Me urdhër të prokurorit, rasti është cilësuar. Hetimi i vdekjes dhe trupi i pajet i viktimës është dërguar në Institutin e Mjekësisë Ligjore për obduksion. Cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.